se e kam shumë të vështirë, që ai nuk e ka fare problem çështjen e karrikës së tij dhe çështjen e pushtetit të tij, por është gati që ti drejtohet sovranit. Dhe unë po ja u them, e zem se kjo do ishte, nëse kjo do të ishte vërtet, zoti kryeministri, ju keni vetëm një rrugë të shkojmë në zgjedhje. Sepse ju nuk mund të qeverisni më asnjë ditë, jo vetëm me malin e aferave dhe skandaleve që keni mbi kurriz, po mbi të gjitha sepse ju jeni një qeveri gjysmë magjel. Shikoje pak kabinetin, nuk ke asnjë ministër, asnjë antar të gjysmës tjetër. Dhe qoftë vetëm për këtë arsye, qoftë vetëm për këtë arsye se ky vend, i cili ka të vështirë që të qeveriset në kushte normale, jo më në këto kushte anormale ku ju e keni çuar për shkakun tuaj, ju nuk mund të rrini më asnjë ditë aty. Jeni sigurt që duhet ta bëni këtë. Në radhë të parë për vendin, se unë nuk kam fare problemin e rivalitetit tuaj. Duhet ta bëni këtë në të mirën e vendit, po jam shumë i sigurt dhe e them nga eksperjenca ime që kjo do të jetë edhe në të mirën tënde se çdo ditë që kalon, sigurisht gjysma jote do të paksohet në favor të gjysmës tjetër. Ju faleminderit. Po zoti spa. Po. Zoti kryeministër ka një problem me ju. Që sarini t'ja shpjegoni dot qytetarëve shqiptar. Problemin e Çezit nuk e hapi opozita. E hapi avokati që keni marrë ju, firma e huaj ndërkombëtare. Dhe tashti, nëse do të kini burri, duhet pranoni hetimin ndërkombëtar. Pranoni hetimin ndërkombëtar, sikur se kemi propozuar ne, që tregoni që jeni vendosur për të sqaruar atë që avokatët tuaj e konsiderojnë si rastin korruptiv më të madh gjithë periudës tranzicionit në Shqipëri. Të gjitha fjalët e tjera janë fukarallik. Pranoni hetimin që nga dita e parë kur është krijuar, kur është privatizuar operatori i shpërndarjes energjisë elektrike, dhe pastaj kush ka i ka rënë qafë këtij populli, kush ka rrëmbyer milionat e eurove të mbaj përgjegjësi. Dhe këtu merr fund historia. Sa për ato që na përmendët për meritat që paska Çezi, për përmbysjen e madhe që paska sjell, e që paska ulur humbjet nga kaq e naq. Osheja, bukur. Është e vetmja dhe e para firmë në Shqipëri që i jep para publike deputetëve tuaj. Është e vetmja dhe e para firmë në Shqipëri që i jep para publike ministrave tuaj. Është e vetmja dhe e para firmë në Shqipëri që i jep para publike kandidatëve tuaj për deputet. Por ju keni një marifet. Para se të merrni paratë publike, filloni shisni aksionet. Ja kaloni vllajt, motrës, nipit, dajës, tezës, dhe dilni të larë. Jo, ne s'kemi, i kemi shitur aksionet. S'kemi marrë ne para publike, betoheni. Sot po t'jap vetëm për njërin, sepse për atë u pregatita, nga që erdhi kënë mëngjes. Do t'a them edhe si kuptohemi, po në fund. Vetëm po zoti Spao jeni për replikë. Do më lini tani që ta mbaroj, sepse duhet qaruar, ja. Bogur. Alko Impex, General Kosrasi. Erion, respekto regulore, në shpër replikë. Përfaqësuesi ligjor i degës zyrës përfaqësimit, Arbër Abazi. Lidhjen besoj e gjeni, e dini, se çfarë është. Jo në 2009, por para disa ditësh, zoti kryeministër, Drejtoria Rajonale Tiranë ose SHA, formulari i njoftimit fitusit, Alko Impex General Construction, me adresë kompleksi Usluga, kati 8, pranë stacionit trenit, ka marrë tenderin, rekonstruksioni fideri 311, 11 kabina elektrike, rekonstruksioni kabinës kaldaja e re. Ky tender, zoti kryeministër,
rikonstruksioni i fiderit 11 kabina, ka fondin limit 7.393.177.503 lek, e ka fituar me vlefën 6.608.406.859 lek. Besoj se jemi qartë. Për të tjerat, nesër do t'i sill dokumentat, po deshe më shumë olësi të sqaron edhe taulantit. Ta thash, e nipit ta thash. Tani, vazhdojmë me një dy gjëra tjera. Na that për sukseset e mëdhaja ekonomike që ka arritur qeveria juaj. Dhe ditët e lumtura që po kalojmë gjithë ne. Ka i tregues që nuk po jep përgjigje të drejtë për drejtë. Përgjigju akuzave që të kanë dhënë zyrtarët gjerman, për atë që ke thënë dhe që e përsëritë këtu që nuk janë emigrant nga Shqipëria, por janë nga Greqia, emigrantët grekë që shkojnë në Gjermani. Përgjigju akuzave që të kanë bërë zyrtarët gjerman. Kaq, po të them. Po ti të kanë ikur 70.000 shqiptar në 7 muaj. Më shumë se sa kanë ikur nga lufta në Siri. Së dyti, ka një raport të para disa muajve në lidhje me gjithë vendet e Evropës qendrore dhe jugore për progresin ekonomik. E para fundit është Moldavia, e cila ka pasur rënje të punësimit. E fundit është Shqipëria, e cila ka rënje të punësimit, rritje të papunësisë, ka dhe rënje të pagave. Ka një raport Bankës Shqipërisë para disa ditësh, e cila ka konstatuar që ka rënë rënja e konsumit. Dhe rënja e konsumit, e di pse ka rënë, zoti kryeministër? Ka rënë për shkak të rritjes taksave dhe represionit ndaj biznesit, politikën e fundit qendrore, për këtë arsye thot Banka e Shqipërisë, është rrudhur rritja ekonomike dhe ka rënë konsumi. Ju nuk doni ti pranoni, ti shikoni. Investimet publike, zoti kryeministri, i ke 50% planit sot që flasin. Dhe kjo duhet ju shqetësoj juve, sepse nuk po ndërton asnjë rrugë, asnjë ujësjellës, asnjë objekt arsimor, asnjë spital, asgjë për shëndetësinë. Dhe duke mos investuar në investime publike, ke krijuar mundësinë që ekonomia mos eci, të rrudhet. Zoti kryeministër ndërmore reformën në thonjza për të reduktuar informalitetin. Në shtator, krahasuar me janarin, me planin, je 42 miliard lek më pak. Kjo duhet bëj të shqetësohesh, jo të qeshesh. E shkurtove planin në gusht, në korrikut, ditën e fundit korrikut, je prap sot 30 miliard lek më pak. Dhe duhet i hapësh përgjigje shqiptarëve, sepse të kemi vend qeverisësh, jo të fluturojnë parat në drejtime të paditura. Zoti kryeministër, vazhdimisht vini këtu në kuvend dhe na flisni për sukseset imagjinare të qeverisë suaj. Kaq shumë suksese keni sa po mendojmë që edhe kohën të fillojmë ta masim që nga viti që keni ardhur ju në pushtet. Për shembull, vitit 2013 i themi viti Ramës. Vitit 2113 i themi 100 vjet pas Ramës. Mos ta masim me kalendarin e Krishtit. Sepse keni arritur suksese, keni premtuar popullit do bëni shëndetësim falas. Sot, njerëzit po paguajnë për shëndetësin më shumë se sa para se ta bëni tu falas. Premtuat që do të ulni taksat për gjithë shqiptarët, 95%, po themi të gjithë. Sot njerëzit paguajnë taksa më shumë se sa para se ti ulnit ju, dhe vetëm taksa që keni ulur ju është e importit kafshëve. Keni premtuar që do hapni vende pune. Dhe vetëm punë që keni bërë është që keni hapur zyra pune. Dhe njerëzit sot janë më të papunë se sa para se të hapnin zyrat e punës. Dhe keni premtuar
një mori investimesh publike do ta bëni Shqipërinë si Evropën, por e vetmja punë që keni bërë dhe ju jeni i pari që keni bërë, që keni mbjell pemë në autostradën Surrel Tiranë Rinas. Pas gjithë këtyre sukseseve që keni arritur, zoti kryeministër, ne nuk na ngelet gjë vetë se t'ju këndojmë ato katër vargjet nga Shakaxhiu i përparimit, fanolit. Roft e dirama, roft, Shakaxhiu i përparimit, brez pas brezi u kujtoft, cisternipi Nasratinit. Faleminderit. Zoti kryeministër.